edhe vashat kosovare, e pan të arsyshme që në momentet më të duhura, që bashkan gjitën vlezërve të tyre, që luptojnë për liri, paq e civilizim. Edhe ne si femra e ndjejmë përgjithsinë kombëtare dhe historike që në këto momente vendimtare të punës tonë, ti dalim zot atdheut ka shqip vazhdim të tonë.